Do të hymë në pares, gurin tonë, aty do të ngullim. Nuk do të na pres të uta, genti. Nuk do të na pres hordi e gërë mokë. Nuk do të na pres një I gjallë. Po që se nuk të shkruaj, miku I mi dashur dhe. Po që se nuk ma dëgjën zërën. Mërë një karapim, e më kërko varën të punë e botë, se vajta pas ljumët. Unë birit Kosovë, ti një dëshirat e heshtëra, ti një endrat, erat e fjetura me shekuj, ti një vuajtjet, gëzimet, vdekjet, ti një lindjet e varda, sa që të tua të kalura. Ta di gjakun që të vlon në gjinë. Me shekuj kam shitur gjakun, e jam rritur me gjakun e shitur. Me shekuj kam hëngër veten, e ditur s'kam të qesh me veten e të pruar. Me që, Kosovër s'gjakujem që nuk falet. Me diskopshtit do rritet I lis thik në qjell. Një lom nuk do shtjer kur lomi. Një në vetull të bukurës e dheut, ju le gjakëm do valis. Do I bjesh fyllë ti, nuk do ham buk thot. Nuk do të në përgjakëm këmbët majës. Asë në gullim këtë gorëzën, qëmë është shpenish do pimi. Do ham mish ka prajsh. Mjek me shumë ka se njerës, Një mi vjetë që besa dhe të shlumi, dhe shkoj verës në olqim, dhe në bës për shkaqenin. Në stepe dhe të dalë, dhe gjuaj arion polar, damask halep, dhe I poshtoj prap. Të ndonjë arnaut, të ndonjë arab, dhe kërkoj lampën e alajdinit, e lirojmë katlanin në dhomen tënde, dhe jeti urt si shdo dekatarë. Të mbron nga syri keq, derisa unë qetë pyllën dhe shtepis, arim për shkaqen, derisa gjuaj, në hurë në breshe, shkel pastaj. Me dënë, Vito Corleonen dhe zbresim në fund të deteve, arin e mbërtrive të nëzjerim, të mos këtë të vafër në botë, urije, padrecije, kusht të mos desë. Të duan lumi, kur ti hesht, kur ti nuk kërkon asgjë. Kën nga jote e pakapshme për veshën e trash, të të mërshme shkronet e tua dhe poetit dhe vrapit. Lumi, ti kërkon diçka që kur nuk mund t'a gjej. Ti kërkon diçka që moti e kam humbur. Pse lumi? Gjithmon kërkon atë që nuk mund t'a gjej. Kur e di, jashtë lëkure nuk mund t'a dalë.